Ta shqarojmë situatën si është tani. CEFTA dhe para CEFTAs, marrëveshjet bilaterale për tregtinë e lirë, i kanë eliminuar gjitha barierat në tregti. Çka nën kupton që asnjë shtet i rajonit që fut madhra në Kosovë nuk paguon dogan. A edhe as Kosova nuk paguon. De facto pas kemi një union doganor. Tash ta shpjegoj domethënë. Ne jo, unioni doganor nën kupton që gjitha shtetet bashkë, gjitha shtetet bashkë vendosin një dogan, një tarifë doganore shteteve që nuk janë anëtarë të zonës doganore. Ne nuk jemi në nivelin e zonës doganore. Ne jemi në nivelin e zonës së tregtisë lirë. CEFTA është zonë e tregtisë lirë. Nën kupton që madhrat që hyn Kosovë, nga Serbia, nga Shqipëria, nga Bosna, nga Malizi, nga Moldavia, se Moldavia është pjesë e CEFTA-s, nga Maqedonia hyn në Kosovë pa pagu tarifë doganore, që për madhrat që vijnë prej Kinës është 10%. Për madhrat që vijnë prej Bashkimit Evropian është 0 në shumicën e produkteve, për disa produkte kanë një periudhë tranzitore. Për madhra që vijnë prej Turqisë është 0, se na kemi marrëveshje tregtisë lirë me Turqinë. Pra, nëse kjo kohë ka ndodhur prej pas kësaj. Kjo është një komponent. Komponent dhe tash komponenta tjetër që është diskutuar është lecimi i tregtisë. Çfarë nuk kupton? Kjo e kanë marrë në studim këto vende, Bankës Botërore që thotë mira orë presin kamionet në kufi. Dhe hajde domethënë tash të lecojmë procedurat e kalimit kufitar. Nëse madhrat kontrollohen dikon, mos të ketë procedura. Kosova këto e ka të implementuar me vite. Domethënë Kosova madhrat hyn me një procedurë zhdoganimit që mesatarisht gjatë 10 minuta. Na presim të tjertë, domethënë na presim me orë për me hinë edhe në Shqipëri, edhe për me hinë Serbi, edhe për me hinë Maqedoni. Flasim për çarkullim me letër njoftima. Gjitha shtetet e rajonit hynë Kosovë me letër njoftima. Flasim për njohje të certifikatave, diplomave. Jusufi mundet me mdimu, po ne i njohim gjitha kualifikimet që janë konform kornizës evropiane të kualifikimeve. Dhe më thonë, dikush që ka një certifikat për një profesion të saktum, mundet me punu në Kosovë me një certifikatet që është konform kornizës evropiane të kualifikimeve. Qa po du me thonë është që Kosova ende pandodhë Balkani hapën, edhe ende pandodhë këtë tregu i përbashkëtorinar, Kosova i ka të implementume shumicën e këtyre marveshjeve, cilat tani po proklamohen. Dëmëdhon, tjertë nuk kanë probleme neve, tjertë mujnë me hynë Kosovë, tjertë kanë letësi në trektim me neve, tjertë kanë, dëmëdhon, përparësi në trektim me Kosovën. Na kemi probleme tjertë. Na kemi probleme tjertë, për shkak se ne nuk mujnë me kalu normal tranzit në Serbi, për me mëri ma shpejt në Bashkimin Evropian. Na nuk kemi dhe me thonë mundësi me qarkullu lirëshëm me Bosnën përshka këdhe vizave dhe problemeve tjera. Neve nuk në njohen dokumentat në Serbi, nuk pranohet asë një dokument që e rëshën Kosova përveç një certifikatet origines e cila është dikon është marvesh atje të ajo marveshja për vullat doganore në Bruxelles. Dhe me thonë Serbia nuk e njasë një dokument tjetër të Kosovës, pra Shqipëria ka disa barjera jo tarifore që shpesheri kemi diskutu në kadrin e këtyne raporteve të çuditshme tregtare mes Kosovës dhe Shqipërisë. Domthon ka shumë bariera jo tarifore. Në aspektin tregtar ne nuk kemi probleme me Maqedoninë dhe me Maljen e Zi. Domthon kuptim te ka probleme. Ka disa probleme sezonale, ka atje do pritje në kufi, ka do probleme me certifikata të veterinës e kështu me radhë. Çfarë po domethën është se nëse shikon tash atë përmbajtjen çka po diskutohet atje, na nuk kemi problem se na kemi të zbatuar. Domthon na nuk kemi nevojë me nënshkruar marrëveshje për me hy dikush me identifikim Kosovë se të hyn. Edhe tash nuk kemi nevoj për, si me thonë, për liberalizim të me të tjeshëm, sa i liberalizim egzistan edhe tani. Dhe më thonë, nuk indikan edhe tyra doganore. One problemin këto është të besimin në iniciativë. Dhe besimin në iniciativë kanë dëmtu protagonizmat politik kryesisht të Ramës edhe të Vučićit. Dhe më thonë, mos besueshmëria në Kosovë në raport me iniciativën, apo dilema në raport me iniciativën, nuk ka të bëjë me përmbajtjen me pjesën ekonomike. Ka të bëj me atë protagonizmin që e ka nisë. Dhe ata kanë shfrytzu këtë në një moment kur pat një lloj, si me thonë, urrit euroskepticizmi në Balkan, pat problema atje blokada Shqipëria dhe Maqedonia, që po vazhdojnë ende, edhe pastaj, si kur erdhen, dhe më thonë, me një diçka që tentuun dhe me thonë me promovu si një farloj katalizatorit të proceseve integruse. Po aja që ne i kemi thënë është që
për me kuptu se çka është kjo, më shku më ulën tavolin. Dhe më thënë, më ulën tavolin në kuptën me shku si kur kryministri i Bosnës, apo kush ishte nga përfaqësuesi i kryesuesi i këshillit ministrave. Kryesuesi i këshillit ministrave. Problem berat që kjo. Se nuk është raporti i Serbisë, Bosnia nuk është sigur Kosovë, këtë po ta mohon komplet shtetësinë. Çysh, a bën është pak problem si kjo? A kishe dashni pa pak reagimin e fuqiçit nëse na ai shumë shku me këto kërkesa për shembull me na me na largoj problemet e tranzitit. Çysh kish reaguaj, masi po thotë hajde të barabart. Në cilë argon ai problemet e tranzitit tona që kemi? A kemi bë aksione, a kemi bë aksione për shembull për shtrirjen e ligjit në veri? I ka thënë aeroplanat, ne kemi pa, apo i shohim reagimet e Vučićit? Për ditë, ai masi çka? Po i shohim për ditë reagimet e Vučićit. Ja testojmë na gjenerozitetin, na nuk po mujmë ja testu gjenerozitetin atij prej këtë. Shkojmë ta shohim masi po na thot ai, hajdeni këtu. E shohim na. Pa ja di motivet, po ne prapa tona këto me dugen, se na nuk kemi nevojë mi diskutu motivet e tyre, sa kemi nevojë na mi definu interesin ton.